Bosco. Fillimisht a mund të na tregoni shkurtimisht historikun e kësaj shkolle, pastaj vijojmë edhe me informacione të tjera në bazë dhe në kuadër të kësaj shkolle. Po, pak më parë në fillim të misionit pami ku edhe Parlamenti i Kosovës i kushton 7 marsit ditën kur është hap shkolla e parë Shqipe në Korçë nga kisha protestante shqiptare e kohës. Mirë po, do të pyetur kryeministrin e kryeparlamentarin dhe presidentin, a e din ata se kur është hapur shkolla e dytë Shqipe? Në këtë vështirë që do ta din, sepse nuk e kam ditur ason, derisa Sadik Mehmeti ka botuar doktoratën e tij për shkollat në Kosovë prej vitit 1830 deri në vitin 1907, dhe ku mund të gjesh që më njëherë pas hapjes së shkollës së parë shqipe në Korçë nga kisha protestante, e cila u mbyll për shkakun që natyrisht prindrit ortodoks dhe priftrinjt ortodoks të kohës, duke u friksuar nga konvertimi nga fe ortodokse në fejnë protestante, kërkuan nga autoritetet osmane që ajo shkollë të mbyllet, por historiografia shqiptare ka neglizhuar komplet faktin që ka pasur shkollat të cilat jenë hapër që në vitin 1888 dhe ato kanë vazhduar, ndërto shkolla në Lukë të Epërmet të Deçanit, në Prizren, në Mitrovicë, shkollat të cilat kanë mësuar jo një pakicë të vogël nxënësish siç ishte ajo Korçës, por që nxënësit e besimit musliman të cilët kanë përbën shumicën atë kohës dhe kanë pas një impakt në arsimimin shqip të kohës. Sigurisht, ndoshta s'po tregoj se kur është hapur shkolla e parë shqipe në Gjakov, se këtë do duhet ta gjurmoj ministri i arsimit, të cilën besoj që nuk e din se kur është hapur, prandaj edhe është një nonsens që ne kremtojmë 7 marsin e Korçës, në ndërko që shkollat të cilat po thuajnë të njëtën ko jenë hapur këtu dhe ka një tradit të gjatë shkollat Shqipe në Kosovë, ato ashtë që bëhet fjallë për to, ashtë që dinë nxënësit, ashtë që dinë mësusit për to, dhe ashtë që përpiqemi që Ministria Arsimit në momentin që dalin të gjetura të reja shkencore, të gjetura të reja historike, si që përmenda doktoratën e Sadik Mehmetit. Spa ju, kur jemi të këto të gjetura, ka dhe të dhëna faktikisht se ekziston shkolla e parë shqipe në Kosovë, në Subël të Vitis, e cila daton më 1584. Sa keni informacion, është kë shkolla e parë faktikisht? Në Subël, po flasim për kohën moderne, nuk po flasim për kohën për mesjetën. Ne përflasim për kohën e arsimimit komtar, kohën kur kanë filluar idejt komtare, sëpse nëse shkojmë në mesjet, atëherë është një tjetër gjë. Por sëpse pas rënjës e Skënderbeut, këtu ka vazhduar një tjetër sistem jetë, dhe kur flasim për arsimimin komtar, ne flasim për kohën pas Revolucionit Francez të vitit 1789. Kjo është për neve më rëndësi, është ma pak e rëndësishme historia se qëfar ka ndodhë para Revolucionit Francez, nëse flasim për aspektin komtar. Por, kjo shkollë për cilën e cilë është rënua, më hënë në kohën e pushtimit sërbë, sigurisht e mori tjetër emër, dhe mësimi u zhvillu vëtëm natyrisht në gjuhën në sërbe, më pas në vitin 1929, Bedriqina i vën emrin shkolla Skënderbeg, dhe ju keni një foto aty të cilën me vajzat, me mësuesen Paulina Shkreli, me vajzat të veshura me fustanet, të cilët defilojnë aty para shkollës, të publikuar që të regoni emancipim të kohës, shkolla cila dhe në vitin 1925 mbajti këtë emër dhe funksionoj, si shkolla fillore Skënderbeg, më pas ishte burg për një kohë të gjatë dhe më pas u bë shkolla muzikës ku kanë defiluar të gjithë apo kanë qenë ose nxënës ose profesor e gjithë elita muzikore e Kosovës. Të gjithë elita muzikore e Kosovës është e lidhur
me këtë objekt, edhe në vend se ky objekt të shëndrojë